Udhëtimi nga Lezhë drejt Torovicës, një ndër fshatrat me popullsinë më të madhe në Lezhë, mbetet një mision i vështirë, me shumë kosto dhe stres për shkak të dëmtimit të rrugës, pasi në këtë segment nuk ka pasur asnjëherë një investim serioz në këto 23 vitet e fundit. Në hyrje të segmentit që të shpihet drejt Torovicës gjenden dy tabela, të cilat njoftojnë njëra për rikonstruksionin, si dhe tjetra për mirëmbajtjen e saj. Por edhe pse afati për përfundimin e 3.5 kilometrave ka përfunduar prej 2 muajsh, punimet janë ndërprerë për shkak të mungesës së fondeve. Përballë kësaj situate, kreu i komunës Balldres, Zef Doçi, ka reaguar ashpër duke deklaruar se deputetët e majorancës së qarkut të Lezhës u premtuan banorëve përfundimin e këtij aksi rrugor brenda 6 muajorit të parë të qeverisjes së tyre, por ata i haruan pas 23 qershorit. Ajo është një rrugë që është tenderuar nga fondi i zhvillimit rajonal, të cilën që atë mund ta ketë në paraparësi vetëm qeveria shqiptare që mund të akordojë pjesë tjetër të problemit të rrugës. Ajo është tenderuar në 3.5 kilometra rrugë, që një pjesë është 2 kilometra është asfalt dhe pjesa tjetër është tertuar të ndërçime për komunitetin. Por edhe ne do shëdit diçka tjetër në rrugën e Torovicës, ne jemi duke bërë tendin tjetër, po përsëri me forcat të komunitetit, me tërën të komunës, për të bërë rrugën e Torovicës një projekt tjetër nga mbetja 3.5 km për të arritur deri në qendrën e Torovicës. Dikur ajo ishte nyja lidhëse e gjithë Shqipërisë me pjesën veriperëndimore të vendit, ndërsa sot mbetet segmenti rrugor më i amortizuar. Përpara viteve 90, kjo rrugë ishte e mirëmbajtur, por kalimi i superstradës në krahun tjetër ka bërë që ky aks të degradojë thuajse tërësisht, duke penalizuar 10 fshatra të kësaj zone.